Përshëndetje miqtë mi, unë tani ju kam përgatit një koktel me damate, me pak raki, pse ju më keni dërguar disa mesazhe o Jurgen na përgatit një koktel me disa ingredientë, se edhe ne t'i kina ki shtëpia. Unë tani siç ju thash, ju ja kam përgatit me të gjitha ingredientët, se ju mund t'i gjeni ki shtëpia, sigurisht me damate dhe me disa ingredientë tjerë. Nëse ti don ta përgatit shket koktelin, ndjek videon time edhe përgatisim bashkë. Qin qin. Ja ku jemi këtu tani ke postacioni edhe ki shtëpia ime për të përgatit një koktel të ri. Si që pat në fillim videos, ju shpjegova se do përgatisim një koktel me disa ingredientë se edhe ne t'i kina ki shtëpia. Pse kur përgatitëm atë koktelin me kafe dhe me raki, fillon të armë mesazhe nga YouTube, nga Instagram, jo Jurgen du me edhe një koktel tjetër, po me ingredientë se ne i kina ki shtëpia. Pse si që keni pa unë përgatis gjitha ta koktelet, po ma shumë ta ingredientëve, ju nuk i keni ki shtëpia. Për shembull, ku përgatisim një longanjen ka vodka, gjinë, rum, tequila, kontro. Ju nuk i keni të gjitha, po sot do t'ju përgatis një koktel të veçantë me raki edhe me disa ingredientë tjera. Po para se të fillojmë me pa ingredientët, do ta mbushim gotën me akull? Jo, nuk do ta mbushim këtë radhë, pse herë të parë do shohim ingredientët. Në fillim fare na duhet rakia. Do përdorni një raki të mirë që keni në shtëpi, më të mirën që keni në shtëpi për këtë koktelin. Mbrapa na duhet shiqeri. Deri këtu jemi normal, rakia dhe shiqer. Thot tani ju po mendoni o Jurgeni ç'do na bëj këtë radhë. Mbrapa na duhet tonika, Schweppes. Mbrapa na duhet një kokë lajm, edhe në fund fare na duhet një domate. Shikoni. Një domate e kam mirë. Tani i qemi qik ingredientët ma këti edhe përgatisim pijat. Julim të poshtë më në japin bezdi. Tani, gotën si që ju thash nuk do të mbushim ma akull, se do përdorim një akull, jo si që përdorim për herë. Tani, presim lajmin e presim copa. Tani, shikoni si unë e kam prej me 4 copa. 1, 2, 3, edhe 4. Edhe mbrapa na duhen 2 lugë e gjys me shiqer. Dy lugë e gjys, si që thash. Edhe tani do t'i shtypim, por nuk do t'i shtypim fort. Se si që kam shpjegu për herë, kur e shtypim lajmin fort, kjo likura ka ata pjesët e jilta. Edhe ne nuk i duam ata pjesët e jilta. Edhe do t'a shtypim kadale. Shikoni, kadale. Se kjo shtëpia është shumë e freskë, kur ta provoni ju ki shtëpia sigurisht do m'vinë shumë mesazhe. Tani e përzim pak të shkrim pak shiqerin edhe me sukën e lajm që ne kena shtyp. Edhe do ta provoni qik këtë dorë si për herë. Perfekt fare. Tani na duhet domatja. Tani unë do t'ju apres të sipër, se edhe ju ta kuptoni si do apres domatën. Tani, shikoni, e pres për gjys, por nuk na duhet vetëm një gjithë gjysë, se ka shumë. Mbrapa presim prap këtu për gjys, edhe mund ta boni si feta, nëse doni, unë e bëj kështu feta. Edhe do e hedhim brenda kipia. Edhe në fund fare mund përdorni edhe një fetë domate, po e them mbrapa. Edhe tani e shtypim prap. Tani domata shtypni ka dalë se domatja është e keqe. Se nëse beki kjo trikje bardhë që kam una nuk hiqet mo. Tani e shtypim. Ju tani mund të mendoni Jurgen për që do boti sallatën, po kur ta provoni ju do folim bashkë. Tani, si që shikoni, ka një përfund, edhe tani hedhim raki. Sa raki na duhet? 45 ml, 45. Tani, shikoni, hedhim raki. Edhe si që thash nuk na duhet një akull me kuba si që përdorim për herë. Unë sot kam përgatit akull kresh. Si e kam thuj una këtë akullin kresh? Prit se tani do t'ja tregoj. Si ja tregoj të gjitha, shikoni, ka marrë këtë pjesën, këtë leckën, si që shikoni ka disa copa akull. E kam shti brenda, e kam mbyll, edhe kam përplas në tokë. Ka dhaj fare, mund të boni edhe ju ki shtëpia.
Tani e mbushim gotën plot. Shikoni. Edhe tani I hedhim pak ujë tonika, Schweppes. Derisa ta mbushim. Tani, këtë pije ju mund ta shikironi, mund ta mbyllni këtuna edhe mund ta shikironi pak fare, jo fort. Unë kam qef të përzi. Edhe ju, nëse I kini qef si unë, përzini. Shikoni sa bukur ka dalë, me disa copa ishile që është lajm, e kuqe për është domate, shikoni. Po, e përzim pak. Perfekt fare. Unë kam qef, si që dini ju, ta mbushim plot me aku. Kam qef ta shoh atë akullin sipër. Edhe tani dekorojmë pijet. Unë do ta dekoroj me një fetë domate. Shikoni. Vetëm kaq, nuk ka nevojë për dekorim tjetër. Shikoni sa bukur ka dalë. Po unë tani do ta provoj këtu drejt për drejt me ju. O super fare. Jo pse e kam bë una, po përgatitni ke shtëpia edhe do shikoni ç'a pije ju kam përgatit. Jam si që thot felice pse ju kam përgatit një super pije. Tani shikon po ju përshëndes. Shihni me një video tjetër. Ndjekni kanalin tim të YouTube-it, pse do dalin shumë pije tjera, shumë pije me raki, shumë pije me disa ingrediente se edhe ju t'i gjeni ke shtëpia. Si për herë, ndjekni kanalin e tim të YouTube-it, edhe tani unë po ju përshëndes, po ju le të shihni videon, edhe shihna vetëm në YouTube. Ciao. Super fare.